Sigurisht, kam i vetë frikë që do jetë të përdorim këtu. Belta. Sa bëri Malësia më bëu. Po, e Malësia. Ja, po na min Malësia gjithë me. Ne ja hapim janë si Malësia. Po, Malësia. Semini është malësor nga Gromira. Edhe kam marrë iniciativën me i bën investime këtu në Malësi të madhe në Këllë. Se Malësia, emri Malësia, i shkon pahën, i shkon në që më bën një dhe kujve. Malësia, të dhe si vaj, e shumë e më i bukur. E Malësia, qa Belta.